Makinat e dy të rinjve bëhen copash në Durrës. Ndëron jetë pasagjeri 16 vjeçar. Një aksident tragjik ka ndodhur ditën e shtunë në Hamallaj të Durrësit, ku si pasojë përplasjes së dy makinave, ka gjetur vdekjen një 16 vjeçar. I mituri i identifikuar si Ahas Rama, udhëtonte si pasagjer në njërën prej makinave që drejtohej nga miku i tij 20 vjeçar me inicialet EK. 16 vjeçari dhe miku i tij 20 vjeçar u dërguan në spital, të dy në gjendje të rëndë shëndetësore. 16 vjeçari nuk mundi t'i mbijetoj plagëve dhe ndërroi jetë.